shok dhe shoqe fshatar. Jemi mbledhur sot këtu për të demaskuar së bashku armikun e popullit Selman Tosku, një prej klyshëve të familjes më reakcionare të zonës, atë të Toskëve, që të gjithë ju e njihni. Ky Selmani pra, na paska zbuluar një metod mjaft rafinuar për të na luftuar, duke na prishur parullat, të cilat me aq mund, sakrifica djers i përgatisim me fëmijë tanë. Ato parulla e verbonin Selmanin. E po mere veshmir, o Selman Tosku, edhe në gojë të gjarë për i t'i ishe futur, ne prap se prap do t'kishim kapur. Zoti prokuror, po me dënoni kotë për besë. Pa faj, unë s'kam bërë asgjë. Unë vetë s'kam prekur asgjë me dorë. Shoku prokuror, desha të them dy fjalë. Po? Desha të them se unë e njoh Selmanin. E njoh për bari të urtë edhe të varfër. Ai nuk di as shkrim as këndim. Madje nuk di as numëroj baktin. Parullat e fshatit, ai s'di as ti deshifroj. Nuk kanë kuptim fare për të. Nuk e di si mund të dënojmë një njeri analfabet për një veprim të qëllimshëm. Selman Tosku është aq analfabet sa që prish gjithmonë parullën e shoqes mira. Armiku më i rrezikshëm është ai që harrohet. Selman Tosku, të faleminderit shumë për mësimin që po na jep. Ke shumë, shumë të drejtë. Nuk do të harrojmë kurrë. Kurse ty, Andrea, e pakta që mund të them për momentin, je nderi. Edhe ca gjëra nuk po i kupton aq mirë. Po do t'i kuptosh. Edhe mos u hidh për të mbrojtur të tjerët. Mere. Mund të vendoset një pankart ku të shkruhet Shqipëria shkëm graniti. Atje, për shembull, mbi kodër mund të shkruhet vertikalisht Partia Enver. Ikat mund të zëra çmendë. O fiks, ndizet ma është o kësa pa. Këtu është një vënd ideal për të qëndruar vetura. Të gjithë, në zënës edhe fshatar do të rështojnë antë rrugës. Asi kur të kthejnë fshatë, ne gjitha të, ne duhet të marim të gjitha masët. Roftë të popullit shqiptar, roftë të diktatura e proletariatit, të na rroni sa malet. Edhe më pas ai kuptohet, do të më shtërngoj dorën, do të më hedhë duart në qafë. E që mund të thotë tjetëri? Shkolla Leshit është e fundit të kemi. Këtu nisë edhe kufiri kooperativës sonë. Fundi i botës. Thank you.
Them drejtën, nuk ju prisja, shoku Saba. Shoku drejtor, ma bët zemrë malë që mësaj disë. Falimderës, falimderës. Falimderës, kurdon. Jemi adhë për punë, Olesh. Falje po për sot, mësimi ka maru. A ka me gjallë, nuk shkon. Po, Olesh, po ta them hapta së parrula jote nuk shkon. Vietnami do fitoj? Po, pra po. Lufta në Vietnam ka 10 vjetë që ka paruar. Jo, mërë jo. A kush ka fitu? E rëndësishme është që i parullës i ka ikur aktualiteti, Olesh. Vesh, ka ndodhur gjë? Po Vietnami, Olesh, Vietnami i veriut ka fituar. Vietnami ka fituar? Oh. Vietnami pas ka fituar, i gru. Po shikur zotit, mare burr, maroj mirë kjo pun. A, ta kisha thanë se partizanët vietnamez do fitojnë se janë si kopilja ta piqirukët. Ajo parullë duhet iqet me njerë. Lesh, ne jemi miqë të vjetër bashkë, apo jo? Kemi luajtur shah sa herë kur ti vije në fshat. Po të them të drejtën këtë se kisha imaginuar. Edhe unë të paktën do të ashtroj si çështje ideologjike në mbledhjen e afërm të këshillit pedagogjik. Është e pakuptueshme, më lesh. Madje diçka serioze. Po këtë parull më kanë ngarku, o shoku drejtor. Hu, smajt mend për para se të vinit ju. A ti këtë gjë duhet a dje vetë, mërlesh, rona së ronë me situatën. Për fundja, le ta lëmë si kujtim historik, dofta. Po pra, po. Shkurt, ajo parull do t'iqet. Dëgjoj. Unë si tu është jam i detyruar të ashtroj në mbledhjen e këshillit pedagogjik. Ty nuk të mbetet atë, apo jo? Dakord. E kini fjallë që ka ndodhur shoku drejtor. Si që farë, në thuj pra gjithdo nda e parullat atje dhe ambelim të mesin. Kulesh, kujdes e ke letrën mbrapsht. Këthe e nga të. Falim dhe erit. Partia, populli, unë kam zbatuar vetëm porosin e partisë. Më vonë nuk erdi njeri që të në thotë që kjo parull duhet ndruar. Jam kujdesur bashkë me gjithë në zësit e mi që parullën të mbaj ashtu në gjendjen që duhet. Dakord, shokë. E vetëm ja vërejti që mund t'i bëjmë Leshit është të mungesa e theksuar e një orive dhe interesit që ka ajë për situatën revolucionare në botë. Martë e mirë, është do thoshtë e shoku i byros, po t'a shite parrullt. Jam dakord. Leshit e njojmë bëgjithë. Për qasin, unë mendoj se duhet i gjithë një parrullt tjetër. Të re. Problemi është se nuk mund të shqetësojmë komitetin e partisë herë mas herë. Mirë do të ishte shoku Sabaf që të gjenim një parull më të shkurtër.
Ose atje ku është Leshi, mund mos kishte fare parrull. Po pse flet kështu e Bashk? Fundi funit gjithë e dim se venet kapitaliste gjithmonë e kanë ngacmu Vietnamin. O Lesh, shko prishe atë parrull edhe ta mbyllim bledhjen. Sho, kam punuar me sa fuqi kam patur gjatë gjithë jetësime për atë parrull. Askush nuk e vë në dyshim ndeshmërinë tënde, mor Lesh. Po puna është se parrullës tënde i ka ikur koha qysh prej 10 vjetësh. Mirë, shoku drejtor, më jepni një nga ato parrullat aktuale. Po ç'të t'i japim dy aty në fund të botës, mor Lesh tani? Çfarë të doni? Unë e dua me Vietnam. Kemi fëmijë në shtëpi, shoku drejtor. Nuk dorim gjithë natën këtu. Fundja, me që Leshi ka parrullën me Vietnamin, le të vëri ato vargjet e fundit të këngës popullore. Qëllo Vietnam, qëllo me artilleri kontrajrore, kundër bisedimeve paqësore. Amo, si u bë puna se parullës? Kodi, jo. Se kanë vendosë. Lemane ose jo, për një vajzë për plaket këtu në fund të botës që rënësike. Ka thënë mësusit vishën i mirë? Qike ato atletet, ka dalë gishti sa koko jote. Ske tjera ti? Po vetë s'to kam. Juk tuk, kur t'ju tras mësus Andrea do dili këtu në atë rrugës, në regullë? Edhe ju, po të thrasë mësusja, do dini këtu. Soku, drejtore. Urdhëron. Një pjesë të këtyre mund t'i kaloni nga ana tjetër. Ju lutem. Ju lutem të gjithë të gatë të shpërinë. Ju lutem. Hajde, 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 hajde.
Hajde, Andrea. Andrea, me shokun Sabaf kemi menduar që të shkruajmë një parull të madhe me boj vaj. Dhe këtë detyr po të besojmë ty. Parulla është kjo. Roft, diktatura e proletariatit. Edhe diçka tjetër, Andrea. Drejtori dhe unë jemi shumë të shqetësuar. Kohët e fundit që ndërmi juaj, do me thëne i Joti dhe i Dianës, ka qënë pak sa e quditëshëm. Desha të them, nuk keni bërë figurë të mirë në opinionin e fshatit. Edhe ti e di mirë që partia e ka nga gjërat më të shenjta figurën morale të komisarëve të popullit. Prandaj, ne i propozuam seksionit të arsimit në rreth që Diana transferohet në një fshat tjetër. Sigurisht, më thellë se ju jeni. Kështu, edhe ti do t'jesh më i përkushtuar ndaj detyrave të shkollës dhe sigurisht edhe ndaj parullës. D'akord? Andrea, kjo mbledhje e zgjeruar organizatës bazë partisë dhe kolektivit bëhet vetëm për ty. Me këmba po me duar e kishe bërë atë parullë, Andrea. Më troq akoma. Unë do të doja të sqaroni të organizatën dhe kolektivin, po ndërshmërisht ama, se kush ju porositi të vepronit ashtu si që vepruat. Më falni shok për gabimet. Po unë shoku Sabaf nuk kem porositur në njëri. Unë për vetën time kam bërë përpjekjen maksimale që ajo punë të bëhet sa më mirë. Ka disa arsye që puna nuk vajti mirë. E para muri ishte shumë i shtrëmbët. Të lutem shumë. Po filluam, jo muri, jo shkalla, jo kjo, jo më sëmbarojmë kurrë. Po cilë është arsye, si pasi u shoku Sabaf? Mirë pra, shok, është pak të themi që parulla nga Andrea është shkruar pa pasionin e dur. Kjo është me pakta. Andrea, sa po erdi në fshatin tonë, na lidi miqësi dhe na shkëmbet dhe cigare kodiun me Selman Tosku. Dhe i vinte keq. Bile e mbrojti kur ju bëj qyqi para fshatit. Ky Andrea që shikoni këtu. Kur kaloj në rrugë antari biros politike, nuk dejoj të duar trokise si gjithë të tjerë. Unë kam duar trokitur, shoku Sabaf. Mos ju kanë informuar gabim. Po, ka duar trokitur. Po sa për të thënë. Fale pasaj ato girivillet në përferra me mësusën e frëngjishtës. Këtu! Kë! Shok, e shikni si përpiqet armiku i klasës? Po, armiku i klasës! Ta marim më shtrua, shoku Sabaf. Të mos kalojmë në ekstreme të tila. Nuk e mohoj që Andrea ka faj, po ta quajmë armiku i klasës. Ta shikojmë qik mu me gjakftotësi problemin. Andrea, mund të largohesh derisa organizata bazë në marrë vendimin.
Mera kose. Kam hoqë po të presë. Organizata bazë e partisë, këtë radhë, vendosit të tjabdorë. Je dënuar vetëm 6 muaj punë në prodhim. Në brigatën që drejton shoqja lume. Ti bëj me këta, është shumë e bukur. Mendoje vetë mësues, këtu në bastulla. Mirë, shkonit. Besim e stret, kapat e mistrit në zetor. Ju në korri. Andrea, si gjithë të tjerët. Mirë. Dua nuk jam për kumbisi, jam për punës tjera. Shmërim më të lartë të gjitha detyrat e ngarkuara. Ka ndihmuar në leximin e gazetës partisë. Nuk di tjetër çfarë të them tani. Le të flasin shokët e brigadës, kam apo nuk kam të drejtë. Kur doni shok flisni. Edhe ai nuk është kursyer njësoj ashtu si dhe ne. Falenderoj nga zemra për të gjitha. Ndërsa, në lidhje me parullën, po të japë të përfundoj me sukses fushatën e korrje shirjet. Shkon më mirë me punën që ke bërti në brigadë. Apo jo? Dekord. Shumë mirë. Edhe diçka tjetër, Andrea. Është vënëre një fenomen. Në vënd të gurve natyror, për parullat janë përdorur tullat silikate, të cilat ofronin avantajet të mëdha si nga ana estetike, ose do mos nga ana praktike, sepse eliminonin lyerjen me gëlqere të tullave dhe tullat nuk i prishte asë të shiu, breshevi, dhije që kalonte, apo dreqe me prirë. Por në ka gjithu belaja, nëzënësit për i vjedhin tullat silikate. Edhe këtë fenomen u kritikua ashpër në komitetin e partijës të rrethit. Edhe kanë shumë të drejtë, Andrea.
sepse populli duhet të shpreh originalitetin e vet në mënyrë spontane. Veç çka i zë dora. Do të thënë me mjete rrethanore. Dakord apo jo? Mirë. Faleminderit. Shko tani se po të pritet edhe klasa. Mirë. Të mbylli me sukses fushatën e kori e shirjet. Dëzë të dushkron një shoku mësus. Tulla po me gurë shokur sës? Me gurë. Si që kemi bërë bashkë.